besojnë atë, por duhet të punojmë me të. Pasha fillon me një buzëqeshje. Përse uroj që pasha dhe balanca në kënë gjë? Të sillen mbi tokë drejtësi, në paqe dashuri, falje dhe jetë. Pasha është dytyti i civilizimit. Lufta është krimi i saj. Tolerancia është kompromisi me diskutimin e më shumë personave. Shteti njeriu me nivel të lartë inteligjence. Tolerancia janë armiqtë të kultuar të drejtë. Tolerancia do të thotë të trajtosh të tjerët ashtu si do të.